Përcaktimi i vijës kufitare me malin e zi ka nxitur debat të gjatë në Komisionin për Integrim Evropiane. Iniciatore për këtë ishte deputetja Vjosa Osmani, ajo propozoi që të ftohet Komisioni Shtetror për Vijën Kufitare në krye me Murat Mehen, të raportoj sërish për këtë qështje, ani pse një herë ju sulmua vetura nga aktivistët e opozitës. Ne thjesht dojmë me marë informata nga të dyja palët, para deputetëve të Kuvendit Kosovës, të ketë balafaqim argumentesh në mes të Murat Mehës me shok, se më duket vetëm burra ka pas në atë komision, po flasë për gjini. Në qofë se ju duket kolegëve të opozitës ma e letë që me majtë, në thonë, si lojtë rjeze, ku të gjithë antarët e komisionit, deputet tjerë, antarë shëshrisë civile, profesor, por edhe antarët e ish komisionit ftonë, atër mundem edhe ato me bo. Atës mundet më marë kur par vendimit jesh, do të ketë numër deputetve që do të informohen ma mirë. Definitivisht, në qofë se nuk arrim që të vinë dy partë, qofë në komision, qofë në parlament, për të më bindë, vota ime do të abstenim. Se nuk kam siguri asë pro, asë këndër. Por idejnë që të raportoj Murat Meha në këtë komision nuk e përkrahu Donika Kadaj Bujupi nga vetëvendosje, duke drejtuar një vargë kritikash, sidomos ndaj presidentit Thaçi. Në këtë fazë, kur vetë se po pretendohet dhe në fakt po deklarohet madje dhe me ultimatume, si që kemi dëgju para 3 ose 4 ditëve nga Hashim Thaçi që do të ratifikohet në kuvend brenda 10 ditësh, që është një ultimatum për deputetet për kuvendin që është në kundërshtim, në fakt edhe me ndarjen e pushteteve në Kosovë, është krejt e papranueshme që ne të ofrojmë një dërë të vogël për të mri kjo marveshje që është jo kushtetuse dhe e cila ka shkel rezolutën e kuvendit të cilën e kemi nxjerrë të gjithë bashkë. Prandaj, një dakordim që ta kthejmë në pikën zero në kuptimin e zhvlerësimit si kuvend dhe pastaj mund të filloj argumentimi. Komisioni nuk ekziston më, që na nuk mundim e thirë diska që nuk ekziston. Na thrasim individin Murat Meha me shëshni me armët me bisedun komision. E para. E dyta, frikas në Komisionin për Integrim Evropian në mundët me u kontrabandu që shpoquhet kjo fargjua, marrëveshja për demarkacionin nuk ka asë një shansë heq, asë teorike, asë praktike me ndodhë, sepse ju e dini që marrëveshjet ndërkombëtare ratifikohen me listë të veçantë. Në fund, me shumic votash, Komisioni për Integrim Evropiane vendosi që së shpejti të mbaj seans dëgjimore për Vijën Kufitare me Malin e Zi. Po në këtë mbledhje, u miratua projekt ligji për kundërvajtje, ndërsa nuk raportoi ministri i drejtësisë Ajredin Kuqi, me arsyetimin se ndodhet jashtë vendit. I njëjti do të raportoj më 4 korrik.